Shpesh ne marrim trupin ton si të mirë qenë, por në presionin e shkaktuar në rrethanat të ndryshme, trupat tan mund të na tregojnë se sa të jashtëzakonshëm janë. Kjo makineri komplekse është zhvilluar përmes miliona viteve evolucioni. Trupi ynë është aq i ndërlikuar, sa ne habitemi ende nga shumë gjëra që ndodhin brenda nesh. Ato janë të fshehta, por tani mund t'i eksplorojmë në formatin 3-dimensional si kur më parë. Shikimi mbështetet në sistemin më kompleks të trupit ton, që përdor 34-tat e fuqisë të tij. Syri ynë përqendrohet edhe në ollësinë më të vogël, me një shpejtësi të rrufeshme. Sytë na bëjnë të mundur të shohim edhe në një mjedis të errët, dhe të shohim magjinë së pamundurës. Truri ynë na bën të mundur të shohim edhe kur jemi në gjumë. Ndoshta një ditë do të jemi në gjendje të shohim edhe pas sy. Kaq i jashtëzakonshëm është sistemi ynë i shikimit, kur shtyhet përtej kufirit. Një i dyshuar për vrasje është në arrati në qendër të Los Angelesit. Atë po e ndjek oficeri i policisë së Los Angelesit, Stan Berry. Ajo që duhet bëjë ai në këtë botë super të shpejtë është të kuptojë se çfarë ka rëndësi dhe çfarë jo, kur nget makinën me 160 km në orë në mes të qytetit. A i duhet të ndjek të dyshuarin pa u përplasur. Më duhet kem kujdes trafikun që vjen djathas ose majtas, por duhet përqendrohem edhe te kalimtarët që kalojnë në rrugë. Pastaj sigurisht që duhet të ndjek edhe keqbërësin që ecën para meje. Natyra i ka krijuar syt për të bërë pikërisht këtë që thot agjenti. Trupit e njeriut. Shumë kafsh kanë lloje të veçanta shikimi, por njeriu ka një shikim me të vërtet universal. Si asnjë krijesë tjetër në planet, shikimi i njeriut mund të dallojë deri në 10 milion ngjyra, të ndryshojë fokusimin nga infiniti në detaje prej pak centimetrash në 1/5 e sekondës. Ai mund të dallojë detaje në ndriçimin e fortë të diellit, por edhe në errësirë thuajse të plot. Mund të shohë në një kënd të gjerë prej pothuajse 180 gradësh. Dhe për të gjitha këto, ai duhet përdor fuqinë madhështore të trurit të tij. %70 e neuroneve të trurit i shërbejnë në një mënyrë ose në një tjetër sistemi të shikimit. Këti sistemi është dhënë rëndësia maksimale nga të gjithë mekanizmat që bëjnë pjesë në ekzistencën tonë. Sytë e njeriut shërbejnë si sensor të mbijetesës, duke na dhënë informacione me rëndësi etike në momentet më të rëndësishme. Berry e mbështet sigurinë e tij në funksionin e tyre. Syt kanë mekanikën më komplekse të trupit tonë. Sofistikimi i tyre nuk mund të krahasohet me asnjë pjesë tjetër të trupit. Syri është një sferë që lëviz në të gjitha drejtimet, edhe ndjek edhe objektivat në lëvizje. Ai e realizon këtë me ndihmën e dy aleatëve të pazakontë. Dy kupa prej shtrese diamore, që shërbejnë si amortizues të goditjeve për sferat e syrit. Drita hyn në sy nëpërmjet një çarrieje të vogël të irisit, që është një përzierje fibrash të cilat ndërthuren me njëra tjetrën. Drita e fortë mbyllet të brenda në 1/5 e sekondës, duke e bërë më të vogël se sa një majë gjilpëre. Drita pastaj godet lentet, që nuk janë disjet forta si lentet artificiale, por qeska të mbushura me lëngë. Lentet projektojnë një imazh në madhësinë e një pulle poste drejt retinës, që ndodhet në anën e pasme të syrit. Pastaj retina, që është një masë nervash, dërgon impulse në drejtim të trurit. Çuditërisht, sinjalet e syrit të djathtë sinjalizojnë anën e majtë të trurit, ndërsa ato të syrit të majtë anën e djathtë të tij. Sytan kanë zhvilluar një aftësi me rëndësi etike, që e ruan nga zhdukja racën njerëzore. 20 minuta pasi ka filluar ndjekjen, oficeri Stan Berry do të shfrytëzoj këtë aftësi deri në limit. Duke shpejtuar nëpër një kryqëzim të rrezikshëm, ai duhet marrë brenda një çasti vendime që ndajnë jetën nga vdekja. A mos po lëvizje? Ku është? Çfarë është?
Një automjet i ndalon përpara duke i bllokuar rrugën. Nga djatha një tjetër makinë shpejton drejt kryqëzimit. Në të majtë një shofer i tretë është gati të niset. Por papritur, shfaqet edhe diçka tjetër. Dhe kjo është rrethana në cilën sistemi i shikimit të njerëzit jep maksimumin. Në pjesën e pasme të syrit, retina është e mbushur pothuajse e gjitha me disa miliona qime. Këto qeliza nuk shohin ngjyra ose detaje, por kapin çdo gjë të re që shfaqet papritur në pamjen tonë. Si rezultat, syt përqendrohen më njëherë tek objekti i ri, në këtë rast, makina. Tani hyjnë në punë qeliza të tjera të qendrës së retinës. Një pikë sa maja e gjilpërës ka 6 milion qeliza të quajtura kone. Të gjitha ato merren me ngjyrat dhe detajet. Prandaj kur shohim diçka të re, e shohim ato drejt për drejt, sepse në atë moment qendra e syrit përqendrohet maksimalisht tek objekti. Duke përqendruar shikimin tek objekti në lëvizje, oficeri Stenberry mund të llogaritë shpejtësinë, drejtimin dhe shkallën e rrezikut. Truri reagon, duke dërguar sinjale me një shpejtësi të pabesueshme, prej 270 km në orë, të duart dhe të këmbët e tij. Sinjale të cilat e paralajmërojnë të largohet nga kryqëzimi. Ky është një nga ato qindra vendime për jetë vdekje që duhet marrë ky oficer për ta përfunduar me sukses këtë ndjekje që zgjat 40 minuta. Ai e bën këtë falaftësive të jashtëzakonshme të syve dhe shpejtësisë reagimit në momentin kur informacioni që i vjen nga truri e paralajmëron për rrezik. Kjo aftësi e syve ka vlerë sot për ne, po aq sa ka pasur edhe për strëgjyshërit tan të lashtë. Por evolucioni na ka dhuruar edhe një aftësi tjetër, me një vlerë të jashtëzakonshme. Në mes të errësirës, ne mund të orientohemi edhe në bazë të disa të dhënave fare të vogla. Kjo ndodh për shembull kur një zjarfikës hyn në një ndërtesë në flak. Në profesionin e zjarfikësit, shikimi është një nga faktorët më të rëndësishëm. Problemi është se kur futesh në një ndërtesë që ka marrë flak dhe është e mbushur me tym, e ke të pamundur të shohësh. Hijet dhe tymi i dendur përbëjnë provën më të vështirë për aftësinë e syve tanë për të parë në errësirë. Vullneti për t'i shpëtuar zjarrit varet nga aftësia jonë për të orientuar në errësirën vrastare të dhomave të mbushura me tym. Zjarfikësit kanë shkuar në një shtëpi që ka marrë flak, në Bradleton të Floridas. Ata nuk e dinë se brenda shtëpisë ka mbetur ndonjë njeri. Zjarfikësi Dan Fleming hynë një botë rrezikshme formash dhe hijesh. Tymi është aq i dendur sa duket sikur atje brenda nuk mund të shohësh asgjë. Deni lufton për të krijuar një ide mbi pamjen e shtëpisë, duke u bazuar në ato fragmente që arrin të shikojë përmes tymit. Si është pamja e përgjithshme e shtëpisë? Në çvend ka rënë zjarr? A ka të mbijetuar? Përpiqesh të përfytyrosh pamjen e shtëpisë dhe se ku mund të jenë futur banorët e saj, nëse brenda ka ende banor. Pavarësisht nga errësira, sytë e Denit fillojnë të mësojnë shpejt. Ata janë jashtëzakonisht ndjeshëm. Në errësirë të plot, në 20 km distancë, ne mund të dallojmë edhe dritën e një qiriu. Përpiqemi të dallojmë pika sa do të vogla të ndriçuara për të orientuar në rrugën tonë. Kur ka pak dritë, ne mbështetemi te qelizat në formë qimesh që ndodhen në retinë. Ato janë shumë të ndjeshme dhe regjistrojnë vetëm në bardhëzi. Por Denit i duhet të dallojë edhe ngjyrat, sepse po kërkon të gjejë burimin e zjarrit. Në fillim ishte një dritë shumë e zbetë,
Mendova se aty duhet ishte burimi i zjarrit. Ishte një ndriçim në ngjyrë të dallueshme portokalli. Për të dalluar ngjyrat ne përdorim qelizat e quajtur akone, të cilat ndodhen në qendër të retinës. E krijojmë vizionin ton me ngjyra, duke dalluar dhe kombinuar vetëm tri ngjyra bazë. Konet janë të ndjeshme ndaj ngjyrave të ndryshme. Disa prej tyre janë më të ndjeshme ndaj ngjyrës blu, të tjerë ndaj jeshiles dhe të tjerë ndaj të kuqes. Por ato duan një intensitet më të madh drite për t'u aktivizuar. Nëse marrim një sasi të mjaftueshme fotonesh të ngjyrës, ndaj së cilës kanë ndjeshmëri, ata aktivizohen dhe na tregojnë nëse ngjyra që po shohim është blu, jeshile ose e kuqe. Duke përdorur këto sinjale të kuqe, jeshile dhe blu, truri krijon një imazh që shtrihet në të gjithë spektrin pamor, i cili përbëhet nga një gam prej më shumë se 10 milion ngjyrash. Shikimi me ngjyra e çon denin drejt te burimi i zjarrit. Për abin tim e zjarri u fik shumë shpejt. Fillova të shija rrotull për të parë se çfarë kishte tjetër në atë dhomë. Çdo gjë që arrin të dallosh është me rëndësi. Dhe prandaj përpiqesha të krijoja një pamje të plotë të dhomës. Brenda një çasti truri i Denit llogarit se çfarë mund të ketë në atë dhomë, edhe pse sheh vetëm fragmente fare të vogla. Këtë bën truri ynë në vazhdimsi, duke mbushur boshllëqjet me dhëna nga kujtesa jon pamore. Në fakt truri ynë interpreton pjesën më të madhe të gjërave që shohim, në bazë të një kujtese pamore që vazhdon të pasurohet gjatë gjithë jetës. Pastaj Deni dallon diçka. Një objekt në ngjyrë të bardhë, një filxhan kafeje. Pastaj shet disa katror bardhëzi. Një fjalë kryqi i lëm përgjysëm. A tregojnë këto shenja se dikush mund të jetë ende në shtëpi? Përmes tymit, Deni dallon edhe një formë të çrregullt të pazakontë. Instinkti im i parë ishte se aty në atë divan kishte diçka. Nuk isha i sigurt se çfarë mund të ishte. Por ne kemi një rregull. Kur dyshon për diçka, shko dhe kontrolloje. Dhe këtë bëra. Hey, kapiten, më ndihmo pak. Kemi një viktim këtu. Den Flamingu shfrytëzoi kujtesën pamore të trurit të tij për të transformuar një formë të çrregullt në konturet e një trupi, duke shpëtuar kështu jetën e një njeriu. Kompjuter nuk mund të krahasohet me shikimin e njeriut, përsa i përket fuqisë dhe rrezës së tij të jashtëzakonshme. Por a mund të shfrytëzojmë kapacitetin e kompjuterit për të furnizuar me imazhe trurin ton? Oh. Wow. Po sikur një ditë arrim të shohim pas sytë ton. Fuqia e shikimit njerëzor është krijuar si rezultat i miliona viteve evolucion. Ne asgjë mund ta kuptojmë, dhe teknologjia e sotme, sado moderne, nuk mund t'i afrohet sofistikimit të jashtëzakonshëm të syve tanë. Por për herë të parë, shkenca po e çon shikimin njerëzor drejt kufinjve të rinj, duke e lidhur atë drejt për drejt me qendrën e sistemit pamor të trurit. Kjo do thotë se një ditë mund të shohim edhe në botën e padukshme të rrezeve infra të kuqe. Pra të kemi një vizion të krijuar mbi teknikën e rrezeve X, që realizohet me lidhje të drejtpërdrejtë me trurin. Sherry Robertson nga Missouri, pas pak do të futet në botën virtuale. Kur isha 19 vjeç, pësova një aksident automobilistik. Isha pasagjere në atë makinë dhe shoferin e zuri gjumi në timon. Sytë e mi u shkatruan kur u përplasën me një kamion të vogël që po na vinte përballë. Duke shpresuar të rifitoj shikimin, Sherry doli vullnetare për t'ju nënshtruar një procedurë novatore. Procedura përfshinte edhe kombinimin e teknologjisë me fuqinë e pakufishme përpunuese të zonës pamore. It was
Ishte një mundësi që të shija përsëri, në një kohë që doktorët më kishin thënë se nuk do të shihja më kurrë. Sherry do të përjetonte një përvojë të jashtëzakonshme. Mjekët shpuan të dy anët e kafkës së saj, duke i ekspozuar trurin. Ata i transplantuan dy pllaka trekëndore, që përmbanin secila nga 200 elektroda të vogla, të drejtuara në sektorin pamor të korës së trurit. Pastaj kirurgët shtruan disa kablo nga pllakat deri te terminalet që dilnin jashtë kafkës së saj. Më në fund elektrodat u lidhen me një kompjuter, të lidhur me një kamera që ishte vendosur në syzet e diellit të Sherryt. E gjithë kjo teknologji ishte ndërtuar për të ndihmuar Sherryn që të rifitonte pjesërisht shikimin. Për mua ishte një tronditje kur pash që nga mbrapa kokës më dilnin ato kablo. Nuk e prisja këtë. Por për të parë atë që sheh kamera, duhet të ndodhin shumë gjëra. Kjo do thotë se do të hidhen hapa drejt së panjohurës. Secila elektrod prek një pjesë të ndryshme të trurit të Sherryt. Kur sistemi aktivizon një elektrod, ajo shenjë një vezullim që i shfaqet diku në fushën e saj pamore. Por se ku pikërisht, këtë mjekët nuk e kanë zbuluar ende. Prandaj ata i aktivizojnë elektrodat një nga një, për të parë se ku shfaqet drita në fushën pamore të Sherryt. Ishte këtu. Mirë. Kur shenjë një vezullim, Sherry tregon me gisht lart, poshtë, djathtas ose majtas. Pasi çdo elektrod vendoset në hartë, mjekët lidhin kamerat, duke u përpjekur të kombinojnë atë që sheh kamera me vezullimet që i shfaqen Sherryt në zonën pamore në tru. Po, ishte i njëjti vend. Më në fund, pasi kamera montohet, nëna e Sherryt e ndihmon të lidh pajisjen për të zbuluar si funksionon. Duket mirë. Gati? Kthehu djathtas. Më duket vetja si një kompjuter. A ka ndihmuar teknologjia për t'i kthyer shikimin Sherryt? Oh, wow. Kur pash për herë të parë dritë, për pak sa nuk më iku fryma. Nuk e besoja dot. E dinim që do të funksiononte, por ishte një emocion i madh. Nuk mund ta dim se çfarë shikon Sherry. Dim vetëm ato që tregon. Po shoh dy pika të mëdha drite dhe ato janë të bardha me pak nuancë të kuqe. Ishin dy vezullime të mëdha dhe të dyja lëviznin. Pash edhe një tjetër, atje. Në këtë fazë të hershme të projektit, mjekët kanë aktivizuar vetëm disa nga elektrodat e Sherryt. Ata shpresojnë të lidhin edhe shumë të tjera, duke përmirësuar gradualisht shikimin e saj. Unë deri tani përdor vetëm 10 nga elektrodat e mia. Kur një objekt kalon para kameras time, unë shoh vetëm dy vezullime, me një madhësi të përafërt me ato të një kikiriku, të dy pranë njëri tjetrit. Pash edhe dy të tjera. Ndoshta shkaktohen nga dallgët? Në këtë mënyrë kuptoj se aty ka një objekt. Por nuk e përcaktoj dot se çfarë është. Mos është varg me vela. Është akoma aty? Sa bukur. Por kur t'i aktivizojmë të gjitha elektrodat, do të arrij të dalloj edhe konturet e objekteve, do të dalloj format, dhe do të kuptoj nëse kam përpara një pemë, një person ose një makinë. Të paktën, do t'a kuptoj se çfarë po shoh. Askush nuk pretendon se Sherryt i është rikthyer shikimi. Por fakti që ajo dallon diçka nga bota pamore, e bën një pionere të një eksperimenti të jashtëzakonshëm. Mendoni se çdo të thotë që një ditë mund të kapim sinjale të plota pamore drejt për drejt në tru, pa ndihmën e syrit. Çfarë do të mund të shohim? Ndoshta një botë para së cilës kemi qenë të verbër, sikur të jemi duke parë me lente të shikimit natën, me kamera me reze infra të kuqe ose me reze X. Trupi i njeriut ka kapacitete të jashtëzakonshme pamore. Një rojtar plazhi i përdor ato çdo ditë për të dalluar nëse notarët po bëjnë shaka. Apo në njërit prej tyre po i rrezikohet jeta.
Imaginoni një fundjavë vere në një plazh të Kalifornisë të mbushur plot me njerëz. Për një sy të stërvitur, kjo skenë duke e qetë përbën rrezik për një sër aksidentesh që mund të ndodhin nga çasti në çast. Si e kupton një roje plazhi që një krah i ngritur do thotë ndim, apo po kënaqemi? Aftësia e rojes për të dalluar një njeri në rrezik, në mes të mira të tjerëve, është fenomenale. Një rast i tillë vjen në provë shikimin dhe nuhatjen e tij për të kuptuar rrezikun. Ne të gjithë kemi aftësi për të parë dhe e kuptojmë nëse na kanoset ndonjë rrezik. Por asgjë nuk e kërcënon në rojen e plazhit. Në fakt syri, kur shenjë një pamje të parazikshme në rrezën e ti, zakonisht qetësohet. Qeliza në formë qimesh që kapin të parat lëvizjen, që aktivizohen kur shohin se pamja paraqet një veprim të vazhdueshëm edhe të pandryshueshëm. Prandaj roja e plazhit duhet të stërvisë sytë e ti për t'i patur vazhdimisht në gatishmëri. Këtë e bën nëpërmjet skanimit, duke përqendruar sytë në detajet e vogla. Mbrojtja e jetës së pushuesve bëhet nëpërmjet kullave të vrojtimit, dhe rojat që qëndrojnë aty kanë për detyrë të shohin vazhdimisht se çfarë ndodh në ujë. Sytë e tyre shohin vazhdimisht hapësirën ujore, dhe truri filtron informacionin që shohin, duke veçuar ato të dhëna që përbëjnë problem, pra ato pamje që tregojnë se dikush mund të jetë në rrezik. Marrja e gjithë këtij informacioni është punë e vështirë. Shikimi i njeriu ka vetëm 2 gradë pamje të detajuar në qendër. Për të kontrolluar të gjithë plazhin, roja si duhet kaloi nga një pikë në tjetrën, në kërkim të detajeve. Ky lloj shikimi quhet shikim e hope. Hopi është lëvizja që bëjnë sytë kur kalojnë nga shikimi drejt për drejt një objekti në një objekt tjetër. Ne kemi mekanizma që lëvizin sytë tanë drejt një imazhi të caktuar, dhe nëpërmjet tyre mund të përqendrohemi menjëherë nga një objekt në një tjetër. Shikimi me hope i jep mundësi rojes së plazhit të hidhet nga një pikë rreziku në tjetrën. Ai skanon në vazhdimsi fushën e tij pamore, duke azhurnuar kujtesën e tij pamore çdo disa sekonda. Por aktiviteti në plazh është shumë i ngjeshur, edhe ai përdor edhe një tjetër cilësi komplekse: interpretimin e detajeve. Me përvojën që kam si roje plazhi, unë mund të dalloj viktimat që rrezikojnë jetën në ujë, duke parë gjuhën e gjesteve të tyre dhe lëvizjet e trupit. Unë kuptoj nëse ata janë në rrezik. Këta janë tregues që na bëjnë të dallojmë rrezikun para se të ndodhë fatkeqësia. Muskujt që rrotullojnë sytë tanë na japin një gjerësi të konsiderueshme të pamjes që shohim. Edhe kur jemi plotësisht i qetë, ne mund të rrotullojmë sytë tanë nga e majta në të djathtë në 1/4 e sekondës. Prandaj kur një dallg zhyt në ujë një notar, brenda pak çastesh, roja e plazhit e dallon rrezikun. Tani ai mund të gjykoj nëse notari arrin të dalë vetë në breg, nëse është shumë larg për të shpëtuar, apo nëse roja do të ketë kohë të shkojë deri tek ai. Një gjykim i tillë në fraksionin e sekondës kërkon edhe një vlerësim të saktë të distancës. Ne kemi dy sy, dhe ata janë në një farë distance me njëri tjetrin. Kjo distancë bën që pamjet që merr secili sy të kenë një ndryshim fare të vogël, dhe ky ndryshim na jep mundësinë për të përcaktuar distancën e objektit që shohim. Ne vlerësojmë në vazhdimësi distancat e ndryshueshme, por nuk mendojmë shumë se si e realizojmë këtë. Kjo cilësi e veçantë ekziston vetëm te njeriu dhe kafshët grabitqare, të cilat e përdorin për të llogaritur distancën e presë që ndjekin. Këtë cilësi të grabitqarit, roja e plazhit e shfrytëzon për të arritur në kohët e notari i rrezikuar. Ne të gjithë mund të dallojmë detajet që na duan në një pamje të ngarkuar,
kur bëhet fjalë për sigurinë tonë personale. Por kur bëhet fjalë për të shpëtuar jetën e tjetrit, kjo cilësi duhet stërvitur, së bashku me aftësinë për t'u përqendruar intensivisht. Në jetën tonë të përditshme, ne plotësojmë pjesët e munguara të një pamjeje që na kalon përpara, nëpërmjet përpunimeve që bën kujtesa jonë pamore, e cila mbush boshllëqet e një panorame, duke na e bërë atë të plot. Por çfarë ndodh kur këto vlerësime janë të gabuara? Në këtë rast ka vend shpreha tym dhe pasqyra, që ka të bëjë me mjetet e konfuzionit pamor, që shfrytëzojnë iluzionistët për të çorientuar shikimin tonë. Filmat na paraqesin pamje spektakolare dhe iluzione marrëmendëse. Ky është një sheshgjërim. Por sa i madh është ai? Ai që duket si një stacion hapsinor në një planet tjetër, është në fakt një mashtrim që i bëhet syve tan. 68B take 1. Një model fare i vogël para kamerës dhe një skenë me përmasa reale që ndodhet më larg modelit. Kinastët janë mjeshtrat iluzionit. Këtu ne shohim dy aktorë dhe mendojmë se ata janë në një skenë të madhe sepse nuk dyshojmë që skena mund të jetë fare e vogël dhe aktorët janë në një distancë të caktuar prej saj. Iluzionet pamore mashtrojnë sistemin tonë të perceptimit, një sistem që zakonisht funksionon shumë mirë. Këtu shfrytëzohen boshllëqet në pamjen tonë dhe ne e ndërtojmë imazhin në mënyrë të gabuar. Iluzionet shfrytëzojnë mënyrën se si shohim botën. Ata mbështeten në diferencën ndërmjet asaj që sheh syri dhe asaj që kupton truri. Magjistarët janë bazuar gjithmonë në këtë konfuzion shumë delikat. Përshëndetje, quhem Marco Tempest dhe jam magjistar. Ja një iluzion i vogël optik. Tani do t'ju tregoj se sa e lehtë është të mashtrosh syrin e spektatorit. Këtu kemi një objekt 3-dimensional, nërsa këtu një objekt 2-dimensional, një disk prej letre. Nëse këtë objekt 3-dimensional e vendosim pranë objektit 2-dimensional, do të ndodhë diçka shumë e çuditshme. Shikoni këtu. Duket sikur objekti 2-dimensional është bërë 3-dimensional, por nëse heqim fare objektin 2-dimensional, ndodhë diçka tjetër. Shikoni? Check this out. Did you see? The cube now looks. Kubi tani duket sikur është një objekt 2-dimensional. Po ta shohim nga një kënd tjetër. Sekreti zbulohet më një herë. Kam këtë objekt 2-dimensional, këtë disk letre. Pas këtij iluzioni fshihet një parim krejtësi shkencor, që shpjegon se si truri ynë ndërton botën pamore 3-dimensionale. E gjitha kjo ka të bëjë me këndin në të cilën shohim perspektivën. Kubi 3-dimensional, pasi u përcaktua si i tillë, mbetet 3-dimensional në mendjen tonë. Madje edhe kur shohim shiritat që e përbëjnë atë, ne e perceptojmë si 3-dimensional. Është njësoj, si kur syri ynë të plotësoj informacionin që mungon, dhe pastaj për të, objekti mbetet 3-dimensional. Kështu ju mashtroj. Bota jonë është mbushur me informacione pamore. Truri ynë i përpunon pamjet që kapin sytë tanë, duke mbushur boshllëqet me informacionin që kanë kujtesë. Drita, hija, përmasat, forma dhe distanca e objekteve. Ne kemi bindjen se bota funksionon mbi disa rregulla fikse. Por ndonjëherë gabojmë rënd. Le të marrim si shembull këtë dhomë në dukje të zakonshme. Dukem shumë i madh se sa Sara. Ky nuk është një modifikim me anë të kamerës, por thjesht një iluzion i pabesueshëm. Sepse kur jam në këtë qoshe, Sara papritur duket shumë e madhe se unë. Në realitet të dy kemi të njëjtën madhësi trupore. Iluzioni ka lidhje me mënyrën se si është ndërtuar kjo dhomë.
dhoma nuk është as pak në formë të rregullt. Ajo ka një gjeometri të pazakont, por paraqitet si normale. Në përgjithësi shohim vetëm dhoma në formë katrore, edhe prandaj mendojmë se edhe kjo duhet jetë e tillë. Është e habitshme se sa shpejt mashtrohen sytë tanë. Ne shohim një qadër dhe me njëherë mendojmë për shiun. Por në një ditë të bukur si kjo e sotmja, nuk na duhet as pak qadra. Magjistarët shfrytëzojnë diçka më shumë se sa bindjet që kemi krijuar mbi objektet dhe hapësirat që na rrethojnë. Pas pak do të shohim diçka që duket si një marifet i thjeshtë, por që në fakt ka një nivel shumë më të thellë iluzioni. Mirëse erdhët në lojën e ndryshimit të ngjyrës letrave, ku po përdorim një palë letra me anën e pasme ngjyrë blu. Ideja është shumë e thjeshtë. Unë po i hap letrat para Sarës, dhe po i kërkoj asaj të shtyjë një nga letrat drejt pjesës së përparme të tavolinës. Po zgjedh këtë këtu. Shumë mirë. Sara mund të kishte zgjedhur secilën nga letrat në tuf, por zgjodhi atë që tani ishte kthyer mrapsht mbi tavolinë. Tani do t'i kërkoj ta shoh letrën dhe t'na thot se cila letër është. Letra që zgjodha ishte treshi spathi. Treshi spathi, shumë mirë. Atëherë e fusim përsëri në tuf. Tani shtrojmë letrat të hapura në tavolinë. Kërcasim mirë gishtat. Dhe shohim se letra që zgjodhi Sara ka ende pjesën e pasme blu, ndërsa të gjitha të tjerat e kanë të kuqe. Dhe kjo është loja fantastike e ndryshimit të ngjyrave të letrave. Por në fakt, kjo lojë nuk ka të bëjë fare me letrat. Kjo lojë tregon se truri merr vetëm një pjesë të vogël të informacionit pamor ekzistues. Në fakt, ndërsa bënim këtë lojë, ka ndodhur 4 ndryshime ngjyrash. Mirëseerdhët në lojën e ndryshimit të ngjyrave të letrave që do të zhvillojmë me këto letra me pjesën e pasme në ngjyrën blu. Nëse loja zhvillohet, kamera qëndron e fiksuar te letrat. Shumë prej nesh nuk e dallojnë ndryshimin e ngjyrave të veshjeve të pjesëmarrësve në lojë dhe të sfondit. Loja e ndryshimit të ngjyrave të letrave e shfrytëzon këtë ide pra bindjen tonë se e shohim mirë atë që po ndodh para syve tanë. Në fakt, 90% e informacionit ka të bëjë me atë që nuk shohim. Na duket se kur shohim përreth, e perceptojmë të gjithë botën, por nuk ndodh kështu. Ne përqendrohemi vetëm në një zonë fare të vogël të pamjes së përgjithshme. Iluzionet janë diçka më shumë se sa thjesht argëtim. E shikoni këtë çadër? Ato tregojnë se ajo që shohim varet nga vlerësimet që kryen truri ynë. Sytë dhe truri bashkëpunojnë për t'i dhënë një kuptim botës që shohim. Por trurit i duhen vite të tëra mësim që të arritë të interpretojë në çast një imazh. Të ndjekim një të verbër, që në këtë moment po sheh për herë të parë dhe të dëgjojmë se si e përshkruan ai atë që sheh truri i tij. Michael May i është nënshtruar një kirurgji radikale për të riparuar sytë e shkatruar në një aksident kur ishte fëmijë. Ai shpreson se kur të heq fashët, do të arrijë të shohë për herë të parë pas 40 vjetësh. Nuk prisja të ndodhte asgjë e re për të paktën 2 javë pas operacionit. Kur shkova në atë dhomë dhe më hoqën fashët, pash me njerë dritën që hyri në sytë e mi, dhe ai moment nuk mund të përshkruhet me fjalë. Gjë e parë që vren është vrulli i madh i pamjeve që sheh. Objektet para meje po merrnin ngjyra dhe forma. Ishte shumë e habitshme. Images whooshing everywhere. Sytë e rindërtuar i bën të mundur Michaelit që drita të arrinte deri te retina e tij. Gjëja e parë që duhet të shohësh është gruaja jote. Por Michaeli ka një problem. Pas 40 vjetësh në errësirë, truri i tij nuk i njeh ato gjëra që shohin sytë.
Shikimi nuk ishte diçka e thjeshtë, si të hapur sytë e të fillosh të lexosh një libër. Ishte diçka shumë më e komplikuar se aq. Shikimi nuk është një mjet që ndizet me buton. Por çfarë ndjesie po morë do të kishte Michaeli mbi një botë që nuk e shihte prej 40 vjetësh? Sytë e rindërtuar të Michael Mate, që dikur ishte i verbër, tani funksionojnë pothuajse në përsosmëri. Por çuditërisht ai ka vështirësi në shikim. Arsyeja për këtë është mosha në cilën Michael i humbi shikimin. Një shpërthim i fortë kimik e verboi atë në moshën 3 vjeçare. 40 vjet më vonë u nënshtrua një operacioni eksperimental dhe shikimi i u rikthye. Mjekët i zvendësuan një pjesë shumë të rëndësishme të syrit të shkatruar gjatë aksidentit, që ishte kornea. Kjo mbulesë e tejdukshme, me holdhëse një fije letre, mbron syrin e tij dhe e ndihmon të përqendrohet. Dëmtimi i syve që në moshë fare të vogël nuk e ka lejuar atë të krijojë një perceptim të saktë mbi botën. Ai shpresonte se zvendësimi i korneve do të jepte një mundësi të re për të parë botën. Por 40 vitet e verbërisë kishin shkaktuar edhe një problem tjetër të madh. Po përpiqesha të përqendrohesha tek imazhet dhe t'i jepja një kuptim botës. Nuk ishte se po të shija përballë një fytyrë, do të kuptoja më njëherë se po buzqeshte. Duhej më parë ta përpunoja gjithë këtë proces, të ndaja imazhet dhe të mendoja ç'ka kuptim kishte. Michael May nuk ka një kujtesë pamore të botës. Kujtesa pamore nuk lind bashkë me njeriu. Çdo gjë që shohim pasi kemi lindur është e re për ne. Por fillimisht arkivojmë imazhet e ndryshme, edhe pastaj mësojmë kuptimin e tyre. Ne ndërtojmë kujtesën pamore nëpërmjet përvojës. Në pjesën e pasme të trurit, rreth gjysmë miliardi qeliza përbëjnë sektorin pamor të korës, procesorin që grumbullon dhe përpunon ato që shohim. Në pjesën e hershme të jetës sonë, ne ndërtojmë kujtesën pamore, edhe për sa kohë jetojmë, ky arkiv i pasur na ndihmon të japim kuptim botës. Interpretimi dhe më pas dallimi i disa objekteve kërkon një përvojë të gjatë. Me këtë kuptim truri ynë mëson të shikojë. Dhe ky proces mësimor vazhdon deri 60 vjeç për gjërat kryesore dhe deri 90 vjeç për gjërat të veçanta. Por kur Michaeli u verbua në moshën 3 vjeçare, ai sapo kishte filluar të kuptonte gjërat që përbëjnë kujtesën pamore. Për masat, format, distancat, dritën dhe hijen. A është ajo një kthes, një hap më poshtë, një hap më lartë, apo një hije? Përsa i përket aftësisë së trurit për të analizuar thellësinë në mënyrë që të përcaktojë një kufi dhe për të kuptuar se trotuari është 15 cm më i lartë se rruga, unë nuk jam në gjendje ta marr atë informacion. Nëse e ka kaluar fëmijërin duke luajtur me biçikletën e tij nëpër kthesa të madhësive të ndryshme, duhet këtë mësuar disa gjëra në lidhje me këtë koncept që mund t'i bëjë të mundur të dëlloj një trotuar të lartë 15 cm nga një farë distance. Në këtë rast ai mund të kuptojë se sa më larg të jetë prej tij, aq më vogël do të duket ajo lartësi. Po të mos e ketë kaluar këtë përvojë, do të jetë shumë e vështirë të ndërtoj konceptet të tilla vetëm duke u bazuar te shikimi. Tani truri i rritur i Michaelit do ta ketë shumë të vështirë të mësojë ato gjëra që normalisht mësohen në fëmijëri. Por Michaeli e kupton këtë dhe përsëri është i lumtur për ai sa shikon. Përdor një shkop për të kuptuar distancat e gjërave që më dalin përpara në rrugë. Por të paktën kam mundësi të shikoj dhe të shijoj ato gjëra që mund t'i perceptoj, si ngjyrat e luleve, peizazhet, njerëzit që ecin në rrugë. Pra gjëra për të cilat mund ta përdor shikimin. Nuk mendoj për gjërat që janë para meje. Michael May jeton në një botë të çuditshme, ndërmjet dritës dhe errësirës, i dënuar të përballojë këtë situatë për shkak të mungesës së kujtesës pamore. Ndërsa për ne kujtesa pamore hap edhe rrugën drejt një tjetër universi, botës së ëndrave. Kur jemi në ëndër, realiteti ynë është ajo që shohim në ëndër. Në ëndër shohim gjëra, dëgjojmë, ndjejmë, shohim trupin tonë televiz dhe përjetojmë shumë gjëra që mund t'i përjetojmë edhe në jetën reale. Ëndrat janë imazhet të cilat i kemi grumbulluar në kujtesë me sytë tanë, si kur të ishim regjizor filmash,
ndërsa truri i monton këto skena që ruhen në arkiv. Isha përmbys me krahët të hapur, njësoj si Supermani dhe fluturoja mbi zonat të ndryshme të qytetit. Më duke i shumë emocionuese kur futesha ndërmjet të ndërtesave të larta, pastaj ulesha dhe ngrihesha përsëri. Më duke i vetja si zog. Në fakt, gjithmonë kam ndërruar të fluturoj. Është interesante që shumë njerëz shohin ëndra sikur fluturojnë ose e shohin veten sikur i ndjek dikush. Truri mund krijojë edhe skena shumë realiste, edhe pse ne mund mos i kemi përjetuar kurrë ato. Dikush më ndiqte dhe unë përpiqesha me të gjitha forcat të shpëtoja. Fillova të vrapoja me të gjithë forcën duke u përpjekur të shkoja në një zonë më të lartë. Por ai ishte më i shpejtë se unë. Arrita deri te dera e spitalit. Raporte mbi ëndra të tilla të frikshme janë shkruar gjatë gjithë historisë. Kuptimi i këtyre vizioneve të natës gjithmonë na ka tërhequr. 3000 vjet më parë, egjiptianët shkruan librin e parë të ëndrave. Aty përshkrueshin ëndrat më të njohura, edhe jepej edhe interpretimi i tyre. Ëndrat janë një moment në të cilin kufit ndërmjet kësaj bote dhe botës së përtejme duken shumë të hollë. Por, shumë nga ëndrat e ati libri interpretoheshin si paralajmërime mbi ato që do të ndonin në të ardhmen. Sot ne i shpjegojmë ëndrat e këqija si të dobishme, sepse na ndihmojnë të mposhtim frikën, ndërsa ëndrat e bukura si një mjet që na kënaq fantazinë. Imazhet që shohim në ëndra mund të na lidhin me stërgjyshrit ton, me instiktet dhe frikën e tyre. Edhe ky është një tjetër fakt që vërteton se shikimi është qisa që ka dominuar gjithmonë jetën tonë. Sistemi ynë i shikimit tregon më mirë se çdo sistem tjetër se sa të ndërlikuara janë funksionet e trupit tonë. Gjatë gjithë historisë njerëzore, shikimi ka ndikuar së tepërmi në zhvillimin tonë. Ai na ndihmon që të kemi në dorë paraqesa mundemi edhe të ardhmen tonë. Shikimi ka lindur bashkë me ne. Por që nga e shkuara jonë e largët, ne e kemi marrë atë si të mirë qenë. Por kur e shohim në thellësi, kuptojmë se jeta jonë e përditshme varet mbi të gjitha nga shikimi. Brenda vetes të gjithë ne mund të shohim supereroin që bën të mundur këtë mrekulli, trupin e njerëzit.